Përshëndetje të nderuar shikues. Vazhdojnë të komentohen mesazhet e këshilltarit të lartë të Departamentit Amerikan të Shtetit Derek Sholle gjatë vizitës në Prishtinë që dialogu Kosovë-Serbi të përfundojë me marrëveshje me njohjet ndërsjellë në qendër dhe që të themelohet asociacioni i komunave me shumicë serbe në pajtim me Kushtetutën e Kosovës e vendimin e gjykatës kushtetuese të vitit 2015 duke quajtur asociacionin detyrim ligjor të qeverisë së Kosovës. Por kryeministri Albin Kurti deklaroi se asociacioni i komunave me shumicë serbe mund të adresohet në marrëveshjen finale Kosovë-Serbi. Në konferencën e përbashkët për media me kancelarin e Austrisë Karl Nehammer në Vjenë, kryeministri Kurti tha se dialogu me Serbin do duhej të çonte në një marrëveshje për normalizim të marrëdhënieve në mes të dy vendeve të përqendruar në njohje të ndërsjellë. Jemi në një moment kur flasim dhe diskutojmë për një marrëveshje të normalizimit të plot të raporteve mes Kosovës dhe Serbisë dhe aty edhe çështja e asociacionit mund të adresohet. Megjithatë, Kushtetuta e Kosovës, që i ka dhënë shumë privilegje pakicës serbe dhe që është përpiruar nga zoti Marti Ahtisari dhe nga zoti Albert Rohan, në frymën e saj nuk lejon asociacion një etnik. Fjalia e parë e këtij plani e asaj zgjidhje që është hartuar nga Ahtisari dhe Rohan thotë se Kosova duhet të jetë një shoqëri shumë etnike. Megjithatë, ne ofrojmë garanci dhe të drejta më të mira dhe më të mëdha për të gjitha pakicat ose komunitetet jo shumicë në Kosovë dhe jam shumë i angazhuar në këtë drejtim, por pa nënvlerësuar kushtetutshmërinë e vendit tonë. Në po këtë konferencë për media me kryeministrin e Kosovës, Niko Qiri i tij, kancelari i Austrisë Karl Nehammer shprehu mbështetjen për dialogun Kosovë-Serbi, duke theksuar se Austria do të shërbejë si urë lidhëse për dy palët që të arrihet kompromisi. Ai njëherë tha se Austria është e gatshme të dërgojë trupa shtesë në Kosovë në kuadër të KFOR-it nëse kjo i kërkohet. Nicht nur in dem Verhältnis zwischen Serbien und Kosovo. Të dyja shtetet duhet të gjejnë një lloj mënyre që të ballafaqohen me njëri tjetrin dhe të krijojnë një të ardhme prosperuese dhe paqësore. Është me rëndësi që partnerët ndërkombëtar të lënë aq hapësirë që dy shtetet mund të vendosin se sa larg duan të shkojnë në negociatat e tyre. Njëkohësisht është shumë e rëndësishme dhe Austria do të jetë gjithmonë e gatshme të ndihmojë që të ofrojë përkrahje ku për arsye të ndryshme nuk mund të gjendet kompromisi në atë moment. Nuk varet vetëm nga negociatorët që marrëveshja të jetë e suksesshme, është me rëndësi që të ofrohet koha e mjaftueshme për të gjetur rrugën e përbashkët. Ambasadori i Gjermanisë në Kosovë, Njorn Rode, tha se është plotësisht dakord me këshilltarin e Departamentit Amerikan të Shtetit të Shollet se është koha e fundit që të gjitha marrëveshjet e Brukselit të zbatohen me shpejtësi, duke përfshirë krijimin e asociacionit në përputhje me Kushtetutën e Kosovës. Ambasadori gjerman tha se tërheqja e serbëve nga institucionet nuk është në përputhje me marrëveshjet e Brukselit dhe se kthimi i menjëhershëm është i nevojshëm dhe duhet lehtësohet nga të gjithë. Ambasadori Rode tha se dëshiron të nënvizoj se BE-ja dhe SBA-ja janë plotësisht në linjë. Profesori universitar Ibrahim Gashi vlerëson se vizita e zyrtarit të lartë amerikan Sholle është dëshmi se SBA-t janë të interesuara që Kosova dhe Serbia të jenë konstruktive dhe me dinamik në procesin e dialogut për arritjen e marrëveshjes përfundimtare. Me profesorin universitar Ibrahim Gashi bisedoi kolegu Burim Zariqi. Zoti Gashi, falenderoj për kohën. Faleminderit juve. Si e vlerësoni një vizitë të nivelit të tillë të Sholle që ishte dje në Kosovë? Do thotë çfarë ndikimi ka vizita e tij si në Kosovë dhe Serbi për procesin e dialogut fillimisht? Pa diskutim një vizitë e rëndësishme në vazhdimin e vizitave të niveleve të tilla që kemi pas 5-6 muajt e fundit, kryesisht nga Departamenti i Shtetit, po edhe nga Shtëpia e Bardhë në nivelin e këshilltarëve të presidentit Biden. Pra thjesht një fokusim, një përqendrim më i madh i vëmendjes amerikane të diplomacisë dhe politikës amerikane për zhvillimet në Kosovë. Ndoshta kjo ishte vizitë edhe më e rëndësishme për faktin se ndodhi pas një
si me thonë, eskalimit të kufizuar të situatës në veri në fund vitin e kaluar, dhe normalisht vizita kësaj radhe kishte në përbërje edhe përfaqësues të NATO-s thjesht që flet se jepet rëndësi edhe dimensionit të sigurisë. Pra, te i kalimit të situatës, rikthimit të procesit të në dialogut në binar normal dhe në dinamik normale. Unë menoj që kjo vizitë kërkon nga palët, me ngulm, kërkon nga palët që të jenë konstruktiv dhe që të jenë ma dinamik në procesin e dialogut. Po, pikrisht sepse edhe këto ka qenë fokusi vizitës, siç edhe kanë thënë nga Departamenti i Shtetit Amerikan, por edhe nga vetë Sholle. Do thotë pas kësaj vizite si në Kosovë dhe Serbi do të jepet një dinamikë e re drejt marrëveshjes finale, parashihet që brenda këtij viti të ndodhë një gjë e tillë. Po nëse do të ketë gatishmëri nga palët, sidomos nga pala serbe, për çka unë dyshoj se do të ketë gatishmëri të mjaftueshme, intencat, synimet e ndërmjet zëve ndërkombëtar dhe sidomos diplomacisë amerikane janë që të lëvizet me një dinamik dhe me një ritëm më të shpejt në drejt arritjes së një marrëveshjeje, që është, domethënë, tashmë është kornizu në kuadër të një draft marrëveshje, propozim marrëveshje që po quhet si plani frango-gjerman ose evropian, po cilën e kanë mbështetur edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Tash pra do të ketë diçka në tavolinë, praktikisht ka diçka në tavolinë, ju ka sjell palëve dhe tani kërkohet që ato tulen dhe të bisedojnë rreth atij propozimi. Sigurisht që një çështje që Serbia si duket e ka si parakusht është çështja e asociacionit, për çka edhe kësaj radhe, domethënë përfaqësues amerikan, për zoti Çollet ishte i qartë, ishte kërkues që pala e Kosovës të fillojë me draftimin e asociacionit, por diçka që është shumë e rëndësishme për Kosovën, se ai ishte po ashtu i qartë, ai kërkoi me ngulm që të fillohet draftimi i asociacionit, por tha një asociacion që është në kuadër të domethënë të verdiktit gjykatës kushtetuese lidhur me statutin të dhënë kohë më parë, dhe një asociacion që në asnjë mënyrë nuk e defunksionalizon shtetin e Kosovës në kuptimin e ingerencave ekzekutive që mund të jepen për të zgjidhur kushtetuese që ofron pra kushtetuta e Kosovës. Po bëhet e qartë që asociacioni asnjëherë nuk do të ketë kompetenca ekzekutive, nuk do të pranohet faktikisht as nga bashkësia ndërkombëtare, apo e bëhet e qartë Serbisë kjo gjë, sepse ajo është kongullse për një asociacion me kompetenca ekzekutive. Si e keni parë dhe a mund të themi se asociacioni është kurszem apo jo për një marrëveshje përfundimtare, apo shihet kështu nga mesazhet që po japin bashkësia ndërkombëtare? Shiko, tani kjo çështja e kompetencave ekzekutive, ne do ta kuptojmë një fakt që edhe komunat, domethënë si entitete të pushtetit lokal, kanë kompetenca ekzekutive. Dhe brenda atyre kompetencave të pushtetit lokal, pra që janë të rregulluara me ligjin për qeverisje lokale, edhe mund të ketë diçka ekzekutive, por që nuk nënkupton asnjë lloj pushteti të tretë dhe nuk nënkupton asnjë lloj, domethënë, konfrontimi me kushtetutën e Kosovës. Pra është brenda zgjidhje dhe unë menoj që këtu duhet një farë lloj kreativiteti që t'i bëhet spari, domethënë, që ta pranojnë ndërmjetësit ndërkombëtar, që është rujt, domethënë, funksionaliteti kushtetuesi i Kosovës, po që në një farë mënyrë janë kënaqur edhe disa kërkesa të serbëve brenda formulimit. Pra, do të jetë një zgjidhje kreative për një asociacion i cili në asnjë kontekst, në asnjë formë direkt apo indirekt nuk e tangon kushtetutën e Kosovës. Nuk shihet asociacioni si kusht për marrëveshje finale, nuk? Jo, sigurisht se ka pika tjera. Asociacioni është një marrëveshje që është nënshkruar më herët e që duhet me u përmbush nga pala kosovare, ashtu siç e tha edhe zoti Çollet, siç u përsërit disa herë që të jetë brenda kushtetutës, kjo duhet kryhet, e pastaj marrëveshja, domethënë, do të jetë e tipit mbase jo shumë të negocueshëm zgjidhjet, sepse si duket ekspertët kanë punuar një kohë të gjatë për të propozuar zgjidhje të tilla që është vështirë
të modifikohen për të bërë më të pranueshme për të dy palët. Sigurisht që po që se lehet fleksibilitet që ato zgjidhje të diskutohen mes palëve, ato mund të çojnë në largimin e marrëveshjes. Prandaj edhe ka të ngjarë që do të kemi një marrëveshje të tipit që ju hedhet në tavolinë palëve dhe ju kërkohet afirmose. Mund të jetë tani ky viti që tani dinamika në faktorme kanë një trysni që ta rrjet sepse po shihet intensiteti shtuar. E tha në deklaratën e tij dhe zoti Çolet që domethënë është urgjente arritja e marrëveshjes, por nuk është e afatizuar. Pra nuk ka një deadline, sepse gjithmonë marrëveshjet e vështira nuk mund, sado që ka synime me i shkurtu në kohë ato me mirë, po me ju qitë afat shumë kështu të absolutizum mund të çoj palët edhe drejt largimit nga tavolina përkatësisht drejt refuzimit marrëveshjes. Falenderoj shumë për. Lutem. Drejtori i nderit i përgjithshëm i Komisionit Evropian Pierre Mirel tha se themelimi i Asociacionit Komunave me Shumicë Serbe duhet bëhet para arritjes së marrëveshjes përfundimtare midis Kosovës dhe Serbisë, sepse kjo do ta ndihmonte arritjen e kësaj marrëveshje. Ai tha se ky asociacion duhet themelohet përmes një kompromisi duke marrë parasysh interesat e komunave serbe dhe shtetit të Kosovës, me qëllim që themelimi i asociacionit të shmangë rrezikun e funksionimit të shtetit. Bisedën me zotrin Mirel e zhvilloi kolegu Arber Vlahiu. Mr. Mirel, thank you very much for joining me today and sharing your time with us. It's my pleasure. Mr. Mirel, before we start talking about the European perspective for the Western Balkans, may I ask you, in the last months of the last year, there were tensions between Kosovo and Serbia, all related to a part of the agreements in the dialogue. Can you tell me, how can this situation be read from the European perspective? Well, maybe it would be a bit presumptuous for me to talk, about the European perspective, but at least what I can offer is my own perspective as a European citizen, having retired now from the Commission some 9 years ago. And in that context, I would like to make 3 remarks, which I think are important to understand how the EU reads the situation. The first remark is that the European Union is very much attached to 2 basic principles, which in a sense form what I would call its very essence. One is dialogue, and the second one is, finding compromises whenever there are problems. It was first for the EU in a historical perspective to overcome, in particular between France and Germany. But then, nowadays, whenever there are difficulties, the first sort of reaction from Council, Commission, etc., the first reaction is to enter into a dialogue, to find compromises to any problem. And therefore, and that's my second remark, the Commission and the Council really hate sudden unilateral decisions before there is a dialogue or an attempt to resolve the issues, not just between members of the EU, but also between the closest partners of the EU, and in particular those who aspire to become members of the club. I have been over the past years, I think, very much considered as a friend of Kosovo. But honestly, I must say that these days I've been rather surprised by the unilateral decisions taken regarding the car plates, right? Because not only such unilateral decisions increase the difficulties, but also, in a sense, they can ruin the little, how should I say, the little confidence that over the past years has been created between Pristina and the north of Kosovo, in particular through the dialogue. And what is worse, and this is where I'm worried, is that when such decisions are strongly resisted, cannot be implemented, and therefore have to be either abandoned or postponed, it's even worse, because then it affects the credibility of the authorities, which have
taken these measures, and then restoring afterwards calm, confidence becomes extremely difficult. So this is how I see it. But Mr. Mirel, tensions appear to have arisen in an attempt to establish governance in the north. From a so-called dual sovereignty, Pristina is demanding more control, but Belgrade does not give up. We are in a limbo. So then what solution have been considered in the EU during this last decade about this issue? Well, I would say that since the start of the dialogue, which was, you may remember, called Technical Dialogue in 2011, when I was part of it, actually, Kosovo and Serbia, under this dialogue, have managed to agree on a great number of issues. To do what? Well, in the first sort of step, to facilitate the citizens' daily life, right? And some important agreements have been entered into, such as on telecommunications, on energy, and free movement of people, at least before the recent problem. And this has started to create, well, some kind of trust and confidence in the process, including through a very important part of the agreement, the April 2013, so-called Brussels Agreement, which included the Association of Serb Municipalities. So in my view, although this is still a question I have, isn't it that the non-implementation of what was agreed in 2013, I mean, at least the important part, the Association of Serb Municipalities, isn't it the non-implementation of that started to create mistrust? I think it is, actually. But Mr. Mirel, the crisis in the north escalated in particular after Russia's aggression in Ukraine, with Belgrade not yet decided to join the EU in sanctions against Russia. So if there is no quick European solution, can we return to a situation of not a so distant past? Well, it is true that escalation has increased since the Russian aggression in Ukraine. But there have been, my memory is not that weak, there have been other crises well before Russia's aggression in Ukraine, including, if my memory serves me well, including by the erection of barricades. So this is unfortunate these days, and it's it has become very, very tense. But this is not for the first time. And in a sense, I think whatever the relations of Serbia with Russia, with China, there are elements to be considered here in terms of Serbia-EU relations. Trade integration, more or less around 70%, meaning that export-imports of Serbia go primarily for 70% to the European market, not to Russia or China. Second, the investments in Serbia are, for most of them, I don't know, I think it's 80%, but I'm not sure, come from EU member state companies. And third, the EU is the biggest donor of assistance to Serbia. So, taking these elements into account, I cannot believe that there would be a return to a tragic past. I'm not saying there is no tense situation today. Clearly there is. But at least I don't believe the bad omen saying, we risk of going back to the tragic past. But the dialogue between Kosovo and Serbia has been going on for more than a decade. When the EU took responsibility from UN for the dialogue, why didn't frame it? Why didn't schedule it? Why didn't manage to conclude it with a legally binding agreement? But at the beginning of the dialogue, there was kind of a understanding that one should start with practical issues that would help daily life of the citizens, very much in line with the UN General Assembly's resolution that talks about creating, helping daily life of citizens. So that was the idea, to
have the two parties under the facilitation of the EU agreeing on these issues that would help moving forward to more difficult issues and leading to what the EU has called officially a legally binding agreement. I agree though, and I regret that there has not been more sort of monitoring of implementation of these agreements, not just monitoring, but in a sense, fixing more quickly what had been agreed. In particular, addressing, diverging views between both countries. After a few weeks or few months after an agreement was made in Brussels, there should have been more action to ensure that implementation would follow and in good faith. So by letting the situation on some issues, being in a sense rotting, trust was affected, and more importantly, maybe credibility of the citizens in, let's say, the merits of the dialogue. Do që të bisedën me drejtorin e përgjithshëm të Komisionit Evropian Pierre Mirel. Vazhdojmë me informacione të tjera. Mos e fuqizoni Serbin, fushat për bojkotimin e produkteve serbe. Grupi Besa Bes bën thirrje që të mos blihen produkte serbe në dyqane. Antarja e grupit Besa Bes, Almira Qupeva, tha se me moton mos blej produkte serbe, kanë mision vetëdijsimin e popullatës për të mos konsumuar prodhime serbe. Kauza kryesore e këtij grupi ka qenë edhe vazhdon të jetë bojkotimi i prodhimeve serbe. Në fillim ka pas një interesim më të vogël te masa, mirë po me zhvillimin e aktiviteteve që kemi pas nga shtatori i atij viti deri më sot, ne jemi rritë si grup dhe tani më grupi numëron rreth 105.000 antar. Neve kemi pas aktivitete edhe me prezencë fizike, po kryesisht fokusin e kemi pas në platformat elektronike, kryesisht në Facebook. Interesimi është rritë kohëve të fundit, sidomos me situatën e krijuar që ishte në veri. Neve na ka shërby ajo situatë që me rrit numrin e antarësisë dhe zhvillimit të aktiviteteve, edhe siç po vrehet edhe në për media, edhe në për përditshmëritë e secilit prej neve, tashmë është bërë një temë diskutimi e re në Kosovë, edhe secili e ka si qëllim bojkotimin e prodhimeve serbe. Siç e keni pa edhe nga institucionet përkatëse, kemi marrë lajme të mira që ka rënje të importit, edhe ka produkte në aksion të produsve serb, që kjo tregon që është një matës që ato produkte nuk janë shit kohëve të fundit. Komisioni për Lirit Qytetare, Drejtësi dhe Çështje të Brendshme i Parlamentit Evropian miratoi marrëveshjen për liberalizimin e vizave për Kosovën. Bëhet fjalë për marrëveshjen që është arritur në dhjetorin e kaluar në mes të Parlamentit, Këshillit dhe Presidencës së Bashkimit Evropian, që atë botë udhëhiqej nga Republika Çeke. Miratimi i marrëveshjes në këtë komision të Parlamentit Evropian dëshmon se formalizimi i vendimit të bllokut evropian për liberalizimin e vizave për Kosovën po shkon sipas planit dhe procedurave përkatëse, ku përfshin institucione të ndryshme të Bashkimit Evropian. Tani ka mbetur që në strukturat punuese të Këshillit të BE-s të përkthehet teksti i marrëveshjes në të gjitha gjuhët dhe të miratohet sërish nga ambasadorët në mënyrë që të më pas të paraqitet për konfirmim edhe një herë para Parlamentit Evropian. U shkarkua drejtori klinikës kardiokirurgjike në qendrën klinike universitare të Kosovës Rifat Brahimaj. Shërbimi spitalor klinik universitar i Kosovës caktoi ushtrues të detyrës së drejtorit të kardiokirurgjisë doktor Shpejtim Shurdhiqi. Nuk është dhënë ndonjë njoftim për arsyet e shkarkimit. Brahimaj njoftoi se do të deklarohet për media pasi që të marrë njoftimin zyrtar. Javën e kaluar, një pacient pas një operacionit të rrallë në kardiokirurgji vdiq. Drejtori i deritashëm i kësaj klinike Brahimaj kishte deklaruar se për këtë operacion kushtrim shala ishte pa përvojë, duke thënë se ishte në pushim në kohën kur ishte kryer operacioni, duke hequr përgjegjësinë nga vetja. Të nderuar shikues, këtu e përfundoi magazinën informative 21 drejt për drejt. Mirupafshim nesër në të njëjtën kohë.